Tre pjestarë të policisë së Kosovës që po mbaheshin në paraburgim në Serbi që nga 14 qershori u kthyen pas ditën e së hënës në Kosovë, disa orë pasi një gjykatë në Serbi urdhëroi lirimin e tyre nga paraburgimi. Në një njoftim të gjykatës në Kralev, një qytet në jugperendim të Serbisë, konfirmohet aktakuza kundër të pandehurve dhe vendimi me të cilin atyre u ndërpritet masa e paraburgimit. Tre policët e Kosovës akuzohen për prodhim, posedim, mbajtje dhe trafik të paautorizuar të armëve dhe lëndëve shpërthyese. Arrestimi i tyre me 14 qershor shtoi tensionet midis dy vendeve. Autoritetet në Prishtinë thanë se policët janë rrëmbyer brenda territorit të Kosovës duke akuzuar Serbinë për cënim të sovranitetit dhe tërësisë toksore të Kosovës. Beogradi thot ndërkaq se policët janë kapur brenda territorit të Serbisë. Shtetet e Bashkuara dhe një pjesë e vendeve europerëndimore kërkuan lirimin e pakusht të policëve dhe hedhjen e hapave për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. Udhëhecit e Kosovës mirëpritën lirimin e policëve ndërsa bën thirrje që arrestimi i tyre nga forcat serbe të mos kaloj pa u ndëshkuar. Shpreh falënderimet e përzemërta për gjithë punën që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për lirimin e tre policëve të Republikës së Kosovës, të cilët po mbaheshin të kidnapuar pas aktit të agresionit që Serbia kishte kryer ndaj Republikës së Kosovës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një postim në rrjetet sociale shkroi se përkundër gëzimit që sjell kthimi i policëve në familjet e tyre, ky rrëmbim konsiston në një shkelje të rëndë të drejtave të njerëzit dhe duhet çortuar. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama tha se kthimi i policëve të Kosovës në shtëpi është një lajm i vonuar, por gjithsesi shumë i mirë. Ai shkroi në rrjetet sociale se kjo i jep fund siç tha heqjes arbitrare të lirisë së tre njerëzve që nuk kanë kryer asnjë krim dhe rihap rrugën e shtensionimit e të dialogut. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban shkroi se e vlerëson shumë hapin e presidentit Vučić, të cilin siç tha ai e mori në një periudhë sfidash serioze duke dëshmuar qartë për kushtimin për paqen dhe qëndrueshmërinë e Ballkanit. Tensionet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë u rritën në fund të muajit të kaluar kur autoritetet nisën të zbatojnë rezultatin e zgjedhjeve të 23 prillit të bojkotuara nga partitë politike serbe. Në komunat veriore, grupe qytetarësh serb po vazhdojnë të kundërshtojnë vendosjen në përzyra komunale të kryetarëve shqiptar. Arrestimi i tre pjesëtarëve të policisë shtoi edhe më shumë tensionet ndërmjet palëve. Shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell takoi ndarazin në Bruksel të ajntën me 22 qershor, kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić në përpjekje për të gjetur rrugdalje nga kriza. Ai tha pas takimeve se është arritur pajtimi për nevojën e mbajtjes së zgjedhjeve të reja në veri të Kosovës, ndërsa u paraqiti palëve pritjet e Bashkimit Evropian për shtensionimin e situatës. Nga Kosova kërkohet pezullimi operacioneve policore në ndërtesat e komunave në veri dhe që katër kryetarët e komunave përkohësisht i kryejnë detyrat jashtë zyrave komunale. Nga Serbia ndërkaq të siguroi që protestuesit të largohen nga ndërtesat komunale, njëkohësisht me largimin e policisë së Kosovës. Zoti Borrell tha se të dyja palët duhet të shpallin zgjedhjet e reja në të katër komunat me pjesëmarrje të pakusht të serbëve në to. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.